Republikë gjysmën presidenciale si në Francë. Po, ku presidenti, një sekond, një sekond, ta mbaroj, ta mbaroj. Po, ku presidenti ka pushtet ekzekutiv, dhe duke qenë se ka pushtet ekzekutiv në këto dy shtete, ka dhe të drejtë të emëroj dhe të shkarkoj ministrat dhe pra ata që përbëjnë antar të qeverisjes së tij. Duke qenë kështu, Shqipëria është Republikë Parlamentare dhe pushteti ekzekutiv i përket kryeministrit. Po, në këtë kuptim dekreti i presidentit është formal. Çfarë do të thënë formal? Se është ky që ky është dekret formal, që presidenti në këto raste kontrollon vetëm kriteret formale kushtetuese të kandidatëve, që janë në 103. Atëherë ai rezulton që një nga kriteret po, pra, ta mbaroj tani. Ideja është kjo, nëse kandidati për ministër plotson të gjitha këto kriteret e nenit 103, atëherë presidenti është i detyruar ta dekretoj. Si pra, po dale pra ta mbaroj pra tani. Po, ku e dimë ne kush na e ka thënë? Është i detyruar. Nëse protokolli të interpretimit është i detyruar, nëse nuk i plotson është i detyruar, nëse i plotson, më fal, është i detyruar që ta dekretoj. Në të kundërt është duke uzurpuar pushtetin ekzekutiv që i takon kryeministrit. Tani, se cilat nga këto kriteret, se vetëm